Tashmë e kemi edhe Labinoti në lidhje direkte. Labinoti, mirë mëngjesi, falinderit shumë që je bashkë me neve sot. Mirë mëngjesi, mirë së gjej, falinderit për ftesë. Donita na tregoi pak a shumë rastin edhe këtu në studio, po besoj edhe ti e ke pash për roha për kudo në për media. Si e sheh një rast të tillë? Si e sheh vendimin e arsimtarit të aq më tepër edhe arsyen që Donita e tregoi që është arsyetuar me faktin që kjo festë është festë e një shteti tjetër i cili nuk e feston 17 shkurtin? Sigurisht që ky rast është për të shqetësu. Natyrisht nuk përbëj vetëm një rast individual. Edhe po qasja jonë natyrisht është për ta trajtu si fenomen kulturor që mund të ndodhë në vendin tonë. Pra, neve nuk në intereson do është ta shumë rasti si akt, dhe më thonë si proces teknik, por është shumë arëndësishme në aspektin sociologik me trajtu motivin ose shtytjen që e ka shty një person të tim, pra po flasim për shtytjen kulturore, e që bije dhe më thonë në domenin e sistemi të vlerave. Edhe natyrisht që se cilim si mëdhënës mund të ketë qëndrime subjektive, individuale, ose edhe ideologjike caktume, mund të ketë aversion ndaj vlerave caktume, mirë po kur bëhet fjalë për vlerat nacionale, shqiptare, që na identifikojnë, atëre mendoj që këtu ishtë dashtë me qenë një princip, ose një standard, një regull i pa kompromis, tek si mëdhënësit, edhe thjesht një si mëdhënës pedagogikisht i përgatitur, ai nuk e budizon, as nuk e linqon, as nuk e përjashton një nxënës për shkak se ai po e manifeston një, si me thonë, një bindje të ti ose të saj kombëtare, sidomos në këtë rast. Pra duhet me respektu strukturën edhe diversitetin e klasës, sepse nxënësi në fjali cili ka ardhë me simbolin e kombëtare, ai ka përpacu një lloj identitetin cilin është ndi komod, edhe kjo është lidhë pastaj edhe me festën e 28 nëntorit, edhe plus është diçka që e identifikon, dhe me thonë, nxënësit e identifikon shkollën, e identifikon krejt institucionet, krejt shoqërin, kështë që mendoj që një qasje tjilë është jashtëzakonisht e gabueshme, edhe nuk përkon as me logikën historike, as me logikën sociologike. Për thëmë historike, se marim shembol për lindjen kombëtare, ne e dim qëfar ideolog shqiptar kanë qenë ata, të cilët edhe për kunder bindje ose besimeve të ndryshme fetare, ata i ka bashku kauza kombëtare dhe asnjëherë nuk kanë kriju përçarje se konflikte ndërmjet vete. Përkundrazi kanë luajtur kompaktsinë e kombit shqiptar duke i dhënë prioritet, do të thon, vlerave nacionale. Po flasim për nacionalizmin shqiptar si fillë. Edhe të gjitha gjërat duhet me pas sot edhe ne si mëdhas. Pra duhet me arrit me harmonizuar identitetet. Edhe natyrisht kjo nuk është thirrje për ta, si më thon, për ta sfidu atë idinë që shkolla e ka një kod e ka një regull, sepse ne edhim që nxënësit duhet me qenë në uniform, duhet me respektu një kod veshjes, një kod mirësjelljes, mirë po me atë që kam një uri, dhe me thonë për rastin fjallë të nuk bëhet fjallë për sfidimin e autoritetit më simdhënësit, ose për një rebelim caktum, ose për sfidimin e uniformës së shkollës, me qenë se është 28 nëntori, është krejtësisht, dhe me thonë, një liri individuale e nxënësit, nëse jo në mënyrë organizative nga shkolla, të paktën edhe në mënyrë individuale u respektu. Domethënë këto nuk bëhet fjala për cenimin e integritetit të mësimdhënësit ose të autoritetit të tij ose të programit lëndor që është zhvilluar në atë orë mësimore. Domethënë është tërësisht atipike, është paradoksale, është shumë kontradiktore dhe nuk përkon masni logjikë as kulturore as humane, pati as humane. Sepse patkecish na jetojmë me një shoqëri pa kujtesë kolektive, dhe më dhonë kujtesën kolektive për vlerat tona e kemi ende të pa konsolidu me mirë, të pa institucionalizu me mirë, edhe qalojmë këtë aspekt, edhe për kondër që globalizmi kulturor sot po i glabron ka pa këto vlerat nacionale, edhe fëmijët tonë dhe më thonë arrim me mësu mënyrë shumë modeste, që të mos në lëndën e historisë dhe të edukatës qytetare, nga pak për vlerat e kombit shqiptar, një pjesë madhe prej familjeve, edukimit prindror, edhe natyrisht prej medjave, burimeve të ndryshme, dokumentarëve të ndryshme e kështu me radhë. Domethënë, edhe pse janë shumë, si më thon, të mangët në këtë drejtim, prapse prap me ekzistuar një autoritet i cili e sfidon këtë gjallë me të vërtetë papranueshme. Po. Donjeta si e sheh ti? Më herët e shpjegova krejtësisht si ka ndodhur, mirë po si e sheh?